بسم الله الرحمن الرحيم. يدعى برفميت. او الله تي تي كاملن امانت فميت امي نني وند كو سيري ام نوك مونتي شو بور تي نوك هم باتا نغا سيري ايت برنداي روي مروي چن چي تاكون مدشتي استنده. او الله اتا ين پاسوريا ايمه مي ماده نكت بوت Prandaj, mos më sprovo me ndonjë të keqe që mund t'ju ndodhë atyre. O Zot, ata janë dhurat prej teje, dhe drita e shtëpisë time, dhe kandilat e mi. Prandaj, mos më shuaj dritën e shtëpisë. Udhëzoj dhe bëri të devotshëm që të jenë dritë edhe pas vdekjes time. O Zot, bëri ndër njerëzit më të mirë, mbjell në ta mirësinë, begatinë, dhe dashurin për njerëzit e tjerë. Shkruaj si shpëtim për ta, ditë për dite, dhe bëj ndër ata të cilët dëgjojnë fjalën dhe ndjekin më të mirën. Amin.